për herë të parë është një dukuri që ne e vëzhgojmë, ku një forcë qeverise nuk konsumohet me 3 mandate rjesht në pushtet, edhe kjo në vetë një dukuri ka qenë për demokracinë shqiptare, por merr më shumë vota. Merr më shumë vota në masë të atill sa e thënë ndryshe, pra duke e rimar argumentin e sapo folur në studio, kultura e konsensusit parlamentar është tashmë e panevojshme. Partia Socialiste ka e vetë me votat për të modeluar atë që konsiderohet rezervë e cilësuar e kuvendit. Ju keni qenë vetë përfaqësues në kuvend dhe e dini që në nenin 81 të kushtetutës janë një seri ligjesh shumë të rëndësishme për mënyrën se si funksionon, si thua, struktura e shtetit, që janë ligjet që konsiderohen rezervë e kuvendit, ku hyn kodet, ligjet organike, ligji për emergjencat, ligji për referendumet, po doni. Pra, Partia Socialiste ka tashmë kuvendin, jo vetëm qeverin, një plastelin të cilës mund të japë çfarë do lloj forme. Unë nuk kam një përgjigje për të vlerësuar pse vullneti i votuesve u konvertua në këtë mënyrë në këto zgjedhje. Ndoshta pritesh një fitore e Partisë Socialiste për shkak të, po themi, diku të formulës, diku të administratës, diku të besnikëve partijak, sikurse mund të jenë grupi të moshuarve apo nuk ka di konfigurime të tjera shoqërore, por një fitore kaq e thellë bën përshtypje